Ngjarjet kanë sjell situatë kaotike kohë të fundit, pavarësisht se në protestën e 6 të zhvilluar në bulevardin dëshmorët e Kombit, policia ka qenë ndeshja me Shqipëri-Iran, policia bllokovi pikërisht urën tek Lana, Izrael, ndjes, dhe për shkak se kishte shumë njerëz, filloi përplasja mes protestuesve dhe policisë. Janë marrë shumë masa edhe në logjistik nga ana e policisë, edhe në trupa speciale si FNSH dhe RNA, dhe sërish nuk arriti dot të mbajë të dallgë protestuesit deri tek niveli i urës. Pra, qytetarët arritën që të kalonin urën dhe makinat që hidhnin ujë me pipere dhe ujë me presion u tërhoqën. Pra, sot policia u bë e dhunshme sepse kishte pak dhe i kapi në befasi për ishte së vërtetës, sepse një pjesë të protestuesve u kapën nëpër kafenet rreth e qark Kuvendit, pra u lokalizuan pikërisht kur ishin në kafe, akoma nuk ishin ngritur, nuk ishin organizuar dhe për të shkuar për të protestuar. Pra u bë një reprezalje me qëllim evidentimin e këtyre elementeve, shoqërimin në ambientet e komisariatet 1 dhe 2, dhe më pas kur të mbaronte situata e diskutimit parlamentar, këta persona të liroheshin, të verifikoheshin dhe situata të ishte e qetë. Pra të mos ishte situata e të hënës ku deputetët e PS-s po qoftë edhe deputetët e PD-s u goditën me vezë dhe me sendet tjera. Situata tashmë ka hyrë në një ulli që mund të kthehet dot më mbrapsht, sepse kemi protesta paradite, kemi protesta edhe mbasdite. Protestat e mbasdites janë më të mëdha dhe që sigurisht policia aty nuk është ndërhyrë, por nuk janë dhe protestat të dhunshme nga ana e protestuesve, sepse një pjesë e tyre për hir të së vërtetës janë familjar, janë njerëz që vinë me fëmijë të vegjël dhe me karrocat e fëmijëve në to protesta dhe padyshim që dhuna është thuajse zero në to. Të vinë dëshit e rastis se si bëhet kronologjia çdo individi që paraqitet aty. Abileka e preku pak, Tani e preku disi, të gjithë komisariatet, gjithë inspektorët e zonave, sa po evidentojnë një individ, qoftë edhe që flet me atë megafonin e vet, direkt raporton pikërisht në grupet policore dhe nga grupet policore ky informacion kanalizohet pikërisht tek në grupet e deputetëve të Partisë Socialiste apo qoftë dhe shtabet elektorale të Partisë Socialiste në përzona. Evidentohet personi, evidentohet familja e tij, siç kemi parë raportime deklarata që kanë hyrë deri tek sherret me gratë dhe sherret me të dashurat, kanë hyrë deri te sherret e komshin, ndërkohë që harruan që vetë Partia Socialiste ka ardhur në pushtet në 97-98 përmes bandave të krijuara me atë klauzolën komitetet e shpëtimit. E mbani mend? Komitetet e shpëtimit në Zërik, komitetet e shpëtimit në Vlorë, komitetet e shpëtimit në Qafgjast, Tepelen, Sarand. Pra krijuan ca banda që i quajtën komitete dhe këto komitete vun postobllokët nëpër qytete, morën territorin, morën komisariatet dhe ne tha jemi shteti dhe ne pranojmë të bashkëpunojmë dhe të lëvizim gjithë forcën tonë në urdhër politik të Partisë Socialiste. Nuk njohim asnjë fuqi tjetër, apo jo? Se juve jeni më i vjetër dhe i dini ngjarjet asaj kohe. Tashmë vim në një kohë kur edhe pse ka protesta pojësore, edhe pse ka individ që thot je i dënuar, po më jam i dënuar, çdo thot se je i dënuar s'duhet protestosh? Shtrohet pyetja. Je i dënuar 20 herë, po edhe 30 herë do jesh i dënuar. Po s'duhet të protestosh, nëse që ke i dënuar. Por ai ka në parlament. Pastaj aq më tepër, ku ka më lajm se sa kur parlamentin, gjysmën e parlamentit e ke të dënuar. E kishe të dënuar, e ke prapë të dënuar. Edhe ata që ikin që ishin të dënuar, futën nipra e mbesa e tyre brenda aty dhe ti ja ke nonsens deklaratën që ky është i dënuar, ky është spiun i Iranit dhe ky është spiun i Serbisë. Pra, këtu kemi një situatë të tillë që dhe deklarative njësoj si në Serbi. Edhe në Serbi, Vučić akuzonte protestuesit se gjithë vinin nga jashtë, spiun të Perëndimit, spiun të Kosovës, spiun të Shqipërisë, që duan të përçajnë Serbinë, dhe në të njëjtën situatë kemi ardhur këtu. Këtu faktikisht është mos merrem as me Bidon, dhe as me Elisën, se çfarë thotë Elisa, dhe as me kënd tjetër. Këtu gjithë protestuesit kërkojnë
kokën e Edi Ramës. Kokën e Edi Ramës, nëse iken Edi Rama, to bishat e tjerë, jo vetëm që iken, po këto vetë largohen, dhe që nuk kanë as edhe një vlerë dhe as një ndikimin në Partinë Socialiste, për qoftë edhe në opinionin e